nuk mund të flija dhe dhoma ime ishte shumë e zhurmshme. Mund të jenë ankesa që hotelierët i trembe nga klientët, por për vlerëzit Riklin, kjo është gjithë pika instalacionit të tyre të fundit artistik. Artistët zviceran kanë lançuar një version anti-idilik të konceptit të tyre, ose zero yje të hotelit, këtë herë të vendosur në një rrugë pranë një pike karburanti në fshatin Sajon, në kantonin Jugor të Vale. Dhoma e re, pa mure dhe tavan, ndodhet afër tabelës që tregon çmimet e benzinës dhe makinat që kalojnë. Synimi është që t'i bëj klientët të mendojnë për problemet në botë, than vëllezrit Binjak, dhe t'i frymëzojë ata të veprojnë ndryshe. Në këtë version të ri, gjumi nuk është qëllimi, tha Frank Riklin. I rëndësishëm është reflektimi për situatën aktuale botërore. Qëndrimi këtu është një deklarat për nevojën për ndryshime urgjente në shoqëri. Të ftuarit ftohen në dhomë për të shqyrtuar tema si ndryshimi i klimës, lufta dhe konkurenca e pafunde e njerëzimit për përsosmëri dhe dëmet që i shkakton planetit. Me pak fjalë tani nuk është koha për të fjetur, duhet të reagojmë, tha Patrick. Projekti i cili është zhvilluar me hotelierin Daniel Charbonnier përmban gjithashtu tre dhoma të tjera në një vreshtë relativisht të qetë dhe në një kodër piktoreske. Dhomat me shërbimin që ofron pije dhe mëngjes do të jenë të disponueshme nga 1 korriku deri më 18 shtator. Çmimi për një natë është 325 franga zvicerane. Rreth 6500 njerëz që ishin në listën e pritjes morën një email të shtunën e kaluar me një lidhje para prenotimi për 4 suitat në zonën e mbrojtur ende jo publike.